21 prilli është caktuar që të votohet për shkarkimin e kryetarëve shqiptar në komunat me shumicë serbe. Këtij votimi parapriu mbledhja e nënshkrimeve për peticionin lidhur me zëvendësimin e kryetarëve shqiptar të këtyre komunave, të cilët u zgjodhën dhe morën detyrën në maj, pasi serbët bojkotuan zgjedhjet e prillit të vitit të kaluar. Por si gjithmonë, në atë pjesë problem del të jetë Serbia, duke dirigjuar serbët lokal në veri të Kosovës. Peticioni u mbështet edhe nga lista serbe, por më 7 prill, kjo parti që është partia kryesore e serbëve në Kosovë dhe gëzon mbështetjen e Beogradit, tha se nuk do të marrë pjesë në procesin e votimit, sepse kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka bërë gjithçka që procesi të mos jetë i suksesshëm. Kurse nga qeveria e Kosovës kanë thënë se votimi 21 prillit është rezultati kërkesës dhe nënshkrimeve të mbledhura nga qytetarët e Republikës së Kosovës, banorët të këtyre 4 komunave. Udhëzimi administrativ që parashem mundësinë e largimit të kryetarëve të komunave respekton vullnetin politik të qytetarëve. Njohësi çështjeve politike Blerim Burjani zgjedhit në veri ndërlidh me masat e BE-s të vendosura ndaj Kosovës, sepse sipas tij këto referendume nuk sjellin asnjë dobi për Kosovën. Sa më shumë kohë që shkon për mos organizimin e zgjedhjeve, nuk do të ketë heqje të masave ndaj Kosovës. Kjo është e qartë. Shpikja e referendumeve dhe udhëzimeve nuk sjellin asnjë dobi për Kosovën, potencoi Burjani, duke shtuar. Atje duhet urgjent të mbahen zgjedhje e jo të shpiken lloj-lloj proceseve të cilat bëjnë që Kosovën ta akuzojnë për tensione. Jan vetëm dy rrugë për Kosovën, të pranoj pas një kush zgjedhjet ose të mbetet e sankcionuar, pra s'ka asgjë më, serbët nuk dalin në atë referendum, kështu thot Vučići dhe lista serbe, tani atje mbetet gjendja e njëjtë, dhe kjo i konvenon Vučićit.